Saint Billy. Ei, pisca leto, eu nem o imome. Ei, pisca leto. Pas ke qenë të ujë s'qepë të ti me? Qëfar qepë shë mërsinan? Qepë të ti më pyllë, mo. Njo që je briku, një bëjtë fësh, fësh, fësh. Po ti mërsinan, ke dalë për gjujtë për një zëk, ka po për një i brikë? Si ta ke shkuj zoti, pas pat zëk, i shalot dhe një punë. Po më gju me ku jam duket? Hajtë me ullu he, në rëmja dy parat më habet. E si një herë ka shpia? Mirë ma, gjunaf ma u qa. E si ma kja qik gjemëll? Ehe, dhe zëllu. A i shkreti gjemëll, sa më dhimëse. A kujtohat në bëj qik pilaf apo jo? Qa pilaf i thumë, mërsinan? Po ku është ma për pilaf a jetështi? Me det, po më vika keq për ty. Prap ma fute, ku jam mund për ato gjone ma, mërsinan? A te me kismet zotit? Do t'a shofi, mo. Po t'nuk i thonë tu, qka dhe t'u jonit. Prap me kunja? Po u plaka me në dorë nuk hoqe. E ku ka kunjë t'u ni? E pra e, ke shkallët e t'u jonit, s'kam që i bëj gjanonit. Zinonit, zinonit! Po hiti, se me u vonu po mbret gjemoni. Leje gjemonin, më pon të vet. Leje në sinonin, na prija det. Qfar a deti me? Qyqa që me gjithë mu të shkretën? Për të vdek, i në otime, për të vdek. Vdek, shishala. Amma në të. Si thu, e dredhëm këtë honë mërëna u zabelit. Që ke letu fara të sinan? Qa po tjere, apo rri gjithë notën internet? Met harbuk, gjithë notën në Facebook. I ka drejsh në ushtuk, se po na shef një rritë është ti. Kom robi nuk ka gjakni, për ne e kom da minin dhe una. Me qef ma, nuk jam të hymë zabelit. Po more me zërë, nuk kam qatë bëjë. E të pra mo. U shlamëre se po në shetë njëri. Hajde pra mo. Hy vetë me kam frikë tyje. E pra, e të para. Hecë po ta majti, hecë. Po sta qava ka pëti ndru. Këtë nuk thonë. Më mirën pëllëse në qytet. O, Sinan, po hec pra, apo nuk ta manë.